nga dyllë. Krijimi një statuje dylli ka për qëllim të ketë sa më shumë gjashmëri me një person. Në rast se kur skulptorët arrin të krijojnë një paraqitje të vërtetë të personave të famshëm, puna e tyre bëhet edhe më mbreslënse. Por, ndonjëherë, rezultati përfundimtar mund të jetë shumë ndryshe dhe mund të ketë përfundim qesharak. Krijimi një skulpture dylli që i ngjan një personi deri në detajet më të vogla është një punë shumë e vështirë. Ndoshta për këtë arsye, ndodh që rezultati të mos jetë fiksa ajo që pritet. Disa ditë përpara se Julia Roberts të fitonte një Oscar për aktorën më të mirë, për rolin e saj kryesor në Erin Brockovich, një figurë dylli u bë për të përjetësuar këtë moment. Julia ishte në të 30-tat kur fitoi çmimin, por figura e dyllit duket si një version i moshuar dhe pak i frekshëm i aktores. Po ashtu figura e dyllit të Lindsay Lohan, e cila u zbulua në prill të vitit 2006, nuk i ngjan fare aktores. Përveç se Lohan duket më e moshuar, gjithashtu ngjyra e lëkurës duket në ngjyrë portokalli dhe as pak natyrale. Për aktorën, Emilia Clarke është realizuar një figurë dylli në rolin e Daenerys Targaryen në Game of Thrones. Edhe pse flokët e figurës janë stiluar në një mënyrë të ngjashme, vetullat janë shumë të errta. Sytë e statujës janë gjithashtu një formë dhe ngjyrë të ndryshme në krahasim me ato të aktorës. Kurse figura Mick Jagger, lirshëm mund të themi, se konsiderohet si një nga fytyrat e dyllit më qesharake, duke krahasuar me karikaturë. Rast tjetër është ai princeshës Diana, e cila gjithnjë ka qenë pëlqyer për thjeshtësinë e saj të fizikut, por figura e dyllit të saj nuk ngjasson fare me të. Përveç stilit dhe ngjyrës së flokëve, hunda dhe vetullat janë krejtësisht ndryshë nga princesha Diana. Mirë, ja ku jemi sërish në studio pas ndoqëm edhe kështu 5 figura.